Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi që edhe pse kretë rastësisht jam këtu në këtë çast, është kënaqësi edhe për mua, se Endri më tha, sa mirë bëre që erdhe, se do flasësh. Dhe unë i thash, dakord, si pedagogi i vjetër, dhe unë kam kënaqësinë si pedagogi i vjetër në godinën e re, të mbaj një fjalim fare të shkurtër, aq më tepër duke u parë që jeni edhe në këmbë. Nuk do zgjatem me sukseset e tjera e tjera, se do të jenë të tjera që do i thonë sukseset, unë do të nisem vetëm duke të reguar një histori të vogël. Në Gjermani, në qytetin Hildesheim, u bë java e artit shqiptar, dhe u hap një ekspozit me karikatura, u dhanë filma shqiptar, dhe një ekspozit arkeologike. Organizatorët u bën kurioz edhe u çuditën një çik se hynin në sallën e filmit dhe më shikonin mua si skenarist, aktor dhe regjisor. Shkonin në ekspozitën e karikaturës dhe shikonin karikaturat. Në fund fare, njëri nga organizatorët më solli një album shumë të bukur që kishte vetëm një emër, Loriot. U bëra kurioz i thash, kush është o ç'është kjo Loriot? Tha, Loriot, tha, është një nga artistët më të mëdhej të Gjermanisë dhe shumë i njohur. Ai është, tha, si ty, tha, është aktor, tha, është skenarist, është regjisor, po është dhe karikaturist shumë i njohur. Shumë mirë, i tha, shumë, por unë kam diçka më tepër se Loriot. Çfarë, tha, unë jam pedagog në Universitetin Europian të Tiranës. Bëm shaka, kështu, e kupton, dhe me këtë, si i themon, shqitje mëndje, ose dikush që do thoshte krenari, unë ju them juve të gjithve, punonjës, pedagog dhe student, shisni mënd se jeni në Universitetin Europian të Tiranës. Ju falem deret.